Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, ja ku jemi sërish së bashku në studion e Adria Sportu në televizionin Adrianet, ku do të flasim për basketbollin në këtë emision të veçantë, pasi ekipi i Teutës në basketboll për meshkuj ka arritur të sjellë një tjetër trofe këtu në Durrës, pra bëhet fjalë për Super Kupën e Shqipërisë, të cilën e fitoi përballë Tiranës në një ndeshje vërtet bukur, spektakolare, po aq edhe dramatike. Për të folur për Superkupën e Shqipërisë, për të folur për play-offin, për të folur pak edhe për Ballkanun Ligën, por për të folur edhe pak për trajnerin e sapo larguar të ekipit të Teutës, kam të ftuar sot administratorin e ekipit të Teutës, zotin Arqile Gorea. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në studio. Gjithashtu është i pranishëm sot edhe trajneri i ekipit të Teutës, zoti Xhelal Kalaj. Zoti Kalaja, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Dhe faleminderit që keni ardhur sot. Gjithashtu i pranishëm me ne në studio është sot një ndër lojtarët më aktiv dhe më të mirë të jo vetëm të Teutës, por të gjithë kampionatit të basketbollit shqiptar, është pikërisht Genti Lasku. Lasku, mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Atëherë do të Gorea do ta nisja me ju këtë bisedë dhe le të prekim pak Superkupën, vjen një tjetër trofe në Durrës. Si e përjetuat? Me thonë të drejtën, po përjetoj me erën e ndryshimeve të mëdha në basketbolin ndërsak dhe atë shqiptar. Maratona e garave të ekipit tonë ka nisur që nga një përgatitje serioze dhe paraqitje me dinjitet në të dy kampionatet, si në kampionatin shqiptar të basketbolit, ku me gjithë problemet që kemi pasur në largimin e grabitjen e lojtarëve. Do ta prekim pak më pas, po, të temë është temë shumë interesante kjo, por po ashtu, letëm gjerëmi temë po ashtu edhe në paraqitjen dinjitoze që ka bërë ekipi në ndeshjet e Balkan Ligës dhe sidomos në play-offin e Balkan Ligës. Ekipi i Teutës është një ekip që shquhet për karakter të fort, besoj që ju a keni ndjekur që kur nuk e ka humbur besimin e fitore dhe atëherë kur loja nuk ka folur shumë për Teutën. Kemi raste që ndoftë të Shqipër bëjnë normalitetin që është këthyër situata gjithmonë favor të fitores. Kjo të rëgonë që lojtarët të Teutës, stafi të Teutës e ka bërë dhe vetës atmosferën e fitores, sepse fitoria normalisht duhet buroj njerë të lojtarët, të këtëra njerë, pastaj të vinë fush dhe në përbalin me kundështarin. Pra, ne në dy shkurt fituam Kupën e Republikës në përballje direkte me një nga ekipet më të mira të kampionatit shqiptar, me ekipin e Gogës, që për fat është ekipi i qytetit ton, pavarësisht se është një mund të konsiderohet edhe një derbi kjo apo? Po, edhe derbi mund të konsiderohet pavarësisht se u zhvillon në Tiranë. Dhe fitore bindëse, dha emocionet të konsiderushme, kishte të papritur të saj, emocionet të saj, po mbi të gjitha kishte parfumin e fitores, atë që ekipi e kishte përgatitur sistematikisht, nuk ishte e papritur. Do të them në maratonën e Balkan Ligës, ekipi ka treguar karakter, vullnet dhe i qëndrueshmëri të jashtëzakonshme. Nuk më shlyen nga kujtesa udhëtimet e dimrit me temperaturat -8, -10 gradë në përdëbor me rrugtime që kanë zgjatur. Një sakrifice madhe le të themi, edhe për vetë madhe dhe përballje me kundërshtar shumë të fuqishëm në një kohë të pamjaftueshme, ekipi prap ka bërë paraqitje dinjitoze. Pra, jo vetëm parketi i pallatit të sportit Ramazan Njala, po edhe në pallatet e tjera ku ne kemi zhvilluar ndeshjet, ekipi ka qenë një ekip dinjitos që rriti emrin e vet normalisht. Po dhe emrin e basketbollit shqiptar. Nuk e kemi arritur mos gaboj asnjë prej skuadrave të Shqipërisë këtë paraqitje. Dhe emrin e basketbollit shqiptar që në nivel të kritikuar duke rritur respektin dhe konsideratën për basketbollin ton. Pra, në këtë rrugtim gjërat fillun të vinë me normalitetin e asaj që ishte përgatitur ekipi, me normalitetin e psikologjisë përgatitjes ekipit, karakterit ekipit dhe të gjendjes fiziko-taktike dhe teknike të ekipit. Pra kemi të bëjmë me një harmonizim
të elementit me filozofinë e fitores. Pra, elementet që formojnë sot ekipin e Teutës janë të gjithë element që besojnë tek vetja, besojnë tek loja, besojnë tek fitoria. Ne arritëm atë që se kishte arrit njëri, ashtu si që tha dhe ju, arritëm në playoffin e Balkan Ligës dhe për fat i bëm një dhurat tjetër basketbolit shqiptar dhe publikut shqiptar. Dhurat e cila për herë të parë organizoi Balkan Ligën në Pallatin e Sportit Fetin. Dhe kjo vetëm se ishte të uta pjesëmarrëse në këtë kompeticion. Nuk duhet lejmë pa përmendur këtë rast edhe kontributin që ka dhënë Federata Shqiptare e Basketbollit, presidenti Avni Ponari për ta sjellur këtë event në Shqipëri, pavarësisht se u bën qytetin e Tiranës dhe ekipi ishte i Durrësit. Ku ekipi jonë në një përballje spektakolare me ekipin më të mirë të Balkan Ligës, Beroën, korri një fitore të pa parë. Gjegje e qojete në finalin e Balkan Ligës. Ku këtë finale, të themi të drejtën, çfarë ndodhi në finale? Edhe mund ta kishim fituar. Mungoi eksperjenca apo? Po, eksperjenca është gjë e madhe. Emocionet që i lindin në mungesa eksperiencës ishin jashtë zakonisht mëdha. Po dhe një lloj amollie në orientimin e strategjisë së fitores, kishin... Qëfar kini parasysh këto? Influencat e leta. Kemi parasysh se do të themi që ekipi i Blokoteknës ka një nga tërnjërat më të mirë të është fitus tërherjesht fitus i Balkan Ligës. Një tërnjër me shumë eksperiencë, që njef mirë dinamikën e basketbolit, njef mirë taktikat e përballjes me kundërshtarin dhe percepton në qeliz manovrimet që duan bërë. Dhe me thamë të drejtën a ishte dofta qelësi i suksesit. Qëfar dhe të gjermi pak të Balkan Liga, pasaj do të prekim edhe temat tjera, sepse kemi edhe të ftuar të tjerë këtu në studio. Qëfar përfitime shka për ju si administrator, le temi, kjo e curi në Balkan Liga? Përveç pjesëmarrje, sepse Teuta eci shumë larg. E para punës kontributi dhe investimi i Teutës dhe i bashkisë Durrësit, sepse mos harrojmë që ka qenë një ndihmë e konsiderueshme e bashkisë Durrësit. Falenderoj gjithë këshilltarët e bashkisë Durrësit që në mënyrë unanime votuan që të investohesh për ekipin e Teutës. Ishin të mjaftueshme ato investime apo asnjëherë nuk ishin? Ishin investime modeste, por që ne na shërbyen. Falenderoj edhe kryetarin e bashkisë Durrësit që pati dashamirësin mu asamblu bashkë me këshillin bashkiak për të realizuar këtë. Dhe të themi të drejtën, ekipi ka bërë një përshtypje jashtëzakonisht të mirë. Jo thjesht në paraqitjen e ekipit në atmosferën sportive të Ballkanit, por mbi të gjitha në krijimin e modeleve për zhvillimin e basketbollit shqiptar. Kriju modelin e ekipit. Që këtë model tash unë jam i sigurt që vitin tjetër do të kërkojnë ta ndjekin të tjerët. Po këto lojtarë, siç e përmendë edhe vetë, janë kthyer në jillujt e brezave të ri të basketbollit. Ka marrë një orë tjetër basketbolli. Secili nga ato ka zgjedhë një model që unë do të bëhem si Agolli, do bëhem si Lasku, do bëhem si Filani ose si. Pra u krijuan modelet, u rrit entuziazmi sportiv. Dhe po të shikosh sot në Akademinë Teutës... Pra ka një tjetër vëmendje tash i basketbollit. Në Akademinë Teutës sot janë rreth 250 dhe këto kote fundit ka pasur 2 ndje të rinis në ekipet që studijojnë. Do të flasim pak për Akademinë që po përpiqeni të ndërtoni. Dhe që ta përfundoj sepse më duket se po marr shumë minutazh individual. Balkan Liga solli atmosferën e jashtëzakonshme. Pra, ne ishim finalistët e Balkan Ligës, mas Balkan Ligës erdi Superkupa e cila mrekullisht u fitua nga ne, tani jemi në maratonën e play-offit të kampionatit, ku ndeshjen e parë e patëm ndje me ekipin e Partizanit, ku ekipi ka bërë një lojesh zakonisht mirë, një përshtypje shumë mirë në publik dhe ka rikthy entuziazmin, pse jo, të pretendimit të kampionatit. Një mrekulli, thot Zoti Goreja, për finalen e Superkupës së Shqipërisë. Ju si trajner, si e përjetuat nga stoli, letemi?
ishte me të vërtet një ndeshje e cila ishte me dy faqe. Kur shkum 15 pikë poshtë ishte me të vërtet dramatike. Por fal aftësive të lojtarëve që rikthyen dëshira e gërësia, grinta për me fitu se s'ban këtë ndeshje. Dhe pastaj 700 e sekondi me të vërtet është një mrekullit që nështë nga tre pikëshi. Kështu që mund themi që ishte një fitore në limit. Spektakular. Një nër 100 ndeshje, për ja që nëllë, basketbolli për këtë është i bukur. Lasku, së pari, komplimentat e mija për dy paraqitjet e fundit, ke qenë një ndër lojtarët më të mirë në fushë, për mos të ngrënë hakun edhe të lojtarëve të tjerë të cilët kanë qenë të njëjtin nivel. Më tërgo pak emocionet e Superkupës. Luanit për balë Tiranës një ish skuadre juaja. Ajo fitore për 7 sekundat, ja u merte mëndja? Normalisht, unë, jo vetëm ekipi, po, sidomos unë personalisht e kam vlerësuar gjithmonë ekipin e Tiranës si një ekip e më të mirë në kampionat me element shumë cilësor, ndërthurje brezesh, e mbi të gjitha me karakter fitus. E kanë ADN-n e vet të fitoj sepse është një nga ekipet që i ka dhënë tonusin basketbollit shqiptar dhe kanë historinë e saj shumë kupa e kampionate. Kështu që ne e vlerësojmë maksimalisht, sidomos unë planin personal. Të them drejtën, gjatë ndeshjes ekipi jonë shfaqi oscilacione goxhat mëdhaja. Megjithatë, fakti që ne gjithmonë arrinim të rekuperonim gjitha gabimet që nuk ishin të vogla, dhe shpenzonim energji me gjithë se ishte edhe vështirë të arrinim gjithmonë të riktheheshim loj, të regon që ekipit të UTS i ka gjitha potencialet për të menaxhu lojën në mënyrën e dur. Nërsa saj përket gjytjes fundit, ajo është një mrekulli, kuptohet duke marrë parasysh dhe gabimet e Tiranës në fund lojës, po tek e fundit kjo është basketbolli. Edhe siç e tha dhe presidenti, ekipi jon ka treguar që është një ekip me karakter. Është një ekip që ka ditë fitoj dhe kjo nuk është ndeshja parë që ne fitojmë në limitet e kohës, sepse kemi fituar edhe një ndeshje tjetër kundër Tiranës, kemi fituar në Shkodër kundër Vllaznisë dhe shumë ndeshje tjera që edhe pse nuk janë mbyllur me kosht fundit, janë mbyllur në sekondat e fundit si thosh me fitore. Kështu që ishte një ndeshje mjaft e bukur, ne treguam që jemi një ekip që kur duhet fitojmë ne dimë të fitojmë dhe e bëjmë të mundur ta realizojmë fitoren. E kemi treguar në shumë ndeshje, ashtu sikurse e treguam edhe ndeshjen e fundit me Partizanin. Megjithëse na pret një rrugë gjatë, sepse të gjithë mendojmë play-offin që janë thjesht 7 ndeshje dhe mbaron, por nuk është aq e lehtë se unë kam të paktën 7 vite të fundit që jam finale gati vit për vit. Edhe di sa e vështirë dhe çfarë duhet, çfarë ekstra, çfarë mundimesh duan që të arrish deri në fund dhe të jesh fitues. Mendoj që ekipi të UTS e ka gjithë brumin, potencialin dhe elementet e dur për të dalë me sukses nga kjo rrugë, e cila për të thënë të vërtetën ka nisë herët dhe deri në këto momente ky projekt, pra ky investim ka treguar që i ka dhënë maksimalisht frytet e veta, edhe më shumë se sa në base e shpritur në fillimin e vetë. Momenti fundit, jam shumë kurios të di, ishte skem, qëfar ishte, apo ishte thjesht një rastësi? Në momenti fundit i ndeshjes, ishte një skem cilin ne kishim... Betur, më farë se po të ndërpres, kishim betur vetëm 700 e sekundës, ndërkohë kur kua pushim në rallë tuaja. Ne patëm një fat, sepse Wilson bërë një gjuajtje për 3 pikë, e cila mund zotroheshe në tabel nga kundështari. Por që për fat keq, topi nuk u zotrua dhe doli në rivënje fundore. Ndërkohë që ne kishim gjithë javën që përgatiteshim taktikisht se si të ekzekutonim një goditje nga vija fundore dhe anësore taktikisht për të shënuar në sekondat e fundit të lojës. Dhe ekzekutum në mënyrë perfekte dhe patëm dhe fatë sepse edhe koshi u realizuse nga njerë nuk t'ja bësh gjitha zmetet si thonë edhe prap nuk të do fati që të bëhet kosh. Kevin Brown arriti të realizoj dhe ne treguam që nxorëm një gjujtje shumë të pasër taktikisht dhe mbi gjitha të sakt e cila në qojë dhe rifitores. Zoti Korea, jeni pak modest dhe shoh që nuk kini qef të flisni shumë për Superkupën e Shqipërisë, ishte një trofe mbi të gjitha. Po,
e keni ndjek dhe vetë, jeni gazetarë sportive, këto situata për ndodhi në qytetin tonë mas 50 e sa vjetës. Sigur që prendajmë për më tepër. Këtë ujtë para 5 vjetës ishte në fund të grupimit të dytë të basketbolit shqiptarë, me përpjekje serioze, me vullnet, me besim të patundur në vizionin që kishim, arritëm në këto rezultate, në edhe vjetë ishim fituset e Superkupës. Superkupa erdi si mrekulli në momentet e fundit. Në qofë se do të bëjmë, jam 100% dakord me Laskun. Për mu Tirana është ekipi më i mirë mas Teutës në kampionatin kombëtar të basketbolit. Jo vetëm se ka... Se ka një eksperiencë të jashtëzakonshme. Jo vetëm se ka lojtarë shumë të mirë dhe cilësorë, ka rritur breza basketbolistë, mund të aqyë pa frikë një fabrikë që ka prodhuar basketbolistë të niveleve të jashtëzakonshme, por ka dhe një atmosferë, ka dhe një atmosferë sportive që e kërkon fitoren, e kërkon suksesin, përpiqet për të realizuar atë. Dhe Tirana këtë kampionat është paraqitur si ekip bio-shqiptar, pa lojtar të huaj. Dhe karburanti me cilin ka ekzekutu Tirana paraqitur në kampionat, ka qenë miqësia, shoqëria me njëri tjetërin, atmosfera. Janë si një familje ata. Një familje e mirë, bile me një përjashtim të vogël, po domthonë janë përgatitur dhe kanë luajtur si miqë dhe si shok. Kjo ka bërë Tiranën që të sjellë dhe një eksperiencë të re, e cila duhet shikuar dhe nga analistët sportiv dhe nga specialistët e sportit, sepse një nga elementët bazë të fitores në sportet kolektive është funksionimi kolektivit. Funksionimi grupit, i ekipit, i grupit. Se mund të ke shumë lejtarë cilësorë. Po nëse kur nuk gëshetorë... Po në qëfë se ato nuk janë në harmoni dhe nuk bashkëveprojnë me njëri tjetër, këtu pasaj ka detyrat e veta dhe trenieri dhe zëvëndës trenierët, të cilët si detyrë kryesore kanë menegjimin e potencialeve që përmban ekipit në mënyrë që të marin më të mirën e mundshme nga këto resurse sportive që kanë. Dhe me thanë të drejtën, vlerësimi për Tiranën është maksimal. Dhe gjithmonë ne kur kemi diskutu për përballjen me Tiranën, Tiranën e kemi konsideru si ekipin më serioz dhe të angazhuar për fitore në betejën kundër nesh. Por ndofta shumë faktore janë ekip me shumë autoritet. Jo, ne mos harrojmë se problemi pa përmendur një gjë që është shumë e rëndësishme dhe funksionale. Cila është? Ekipi i Teutës brenda një kampionati ka zhvilluar dy kampionate. Pra ka zhvilluar dy fishin e ndeshjeve që kanë bërë ekipet tjera. Po do flasë pak për këtë sa kanë marrë dhe sa e ka penalizuar. Po ti shtosh dhe lodhje të udhëtimeve, sjaket me kushte jashtëzakonisht vështira, kjo i arrit ekipit të Teutës 10 fish vlerat. Absolutisht. Se kushte jashtëzakonisht të vështira, në nga rkes jashtëzakonisht madhe ka arritur rezultate të papara, rezultate historike për basketbol. Absolutisht, plotësisht dakord me këtë pjesë, lojtarët kanë bërë një lojtarët, stafi teknik, ju në përgjithësi çdo komponente, çdo aktor apo faktor që në përgjithësi i përpjek që të gjithë të bëjmë më të mirë. Dhe kam përshtypjen e kemi arritur deri tani. Kjo është çelësi fitores. Të marrësh më të mirë. Dhe duhet menduar një gjë, nuk duhet më thën çfarë bëri ekipi për mua. Duke fillu nga trenieri. Po çfarë bëra unë për ekipin? Trenieri kur kontraktohet, ka për detyrë të investohet për ekipin. Jo të përdori investimin e ekipit. E keni fjalën për rastin konkret? Jo, jo, e kam në përgjithësi këtë. Në rregull. Pra, nuk e thash kot atë. Okay. Që ç'a bëra unë për ekipin? Jo ç'a boni ekipi. Është qartë. Profesor, sa e favorizoi Teutën fakti që finalen le luajti në pallën e sportit Ramazan Jala në shtëpinë e vet pra? Për mua është më nuk e quaj favorizim luajtjen e Superkupës në qytetin e Durrësit. Për vetë faktin se skuadra ka dalë... Për mua gjitha fushat janë një lloj. Për një lojtar me eksperiencë të këtij niveli, faktori fush për mua nuk ekziston. Sepse këto djem kanë demonstru duke bënë ndeshje të shkëlqyeshme, duke fituar edhe jashtë afurës vetë në Ligën Ballkanike. Kështu që ky nuk ishte problem që na favorizoi.
për mu që ajo që e thamë dhe theksum, që Zoti që në nëmoj dhe kash. Po, po, po. Marë shkas nga kjo moment që... Negociove këte pytje, një falenderim special për tifozërinë dursake. Dhe kjo është një favori shumë i malë për... Ashtë e pranishme kur dhe erë tifozërinë. Moralizimin... Në kam një këvëzhdimisht... E atmosferës e ekipit tonë. Në kam një këvëzhdimisht jashtë e mëna. Kështë që të gjithë ne jemi bërzhli tifozërisë dursake. Dhe këtë ndeshje me Partizanin, kur tifozëria dursake ka qenë e mbushur dhe kemi marë falenderime nga të gjithë anët, kjo është edhe një lloj... Kam përshtypje se janë shpërblyer me vetë fitimin e Superkupës së Shqipërisë, me atë përballje me Partizanin, por edhe për ndeshjet e mrekullueshme spektakolare që zhvillojnë në Balkan League, pra ka bërë një edicion të shkëlqyer ekipit e Hutës të paktën deri në këto momente. Ka ardhur momenti i play-off-it tashmë, ndeshja e parë u fitua në Ramazanjala një ditë më parë pikërisht ndaj Partizanit me një rezultat të thellë. Profesor, çfarë mund ta thosh më tepër për këtë ndeshje? Pastaj të kalojë te Lasku. Ndeshja që e përgatitën në mënyrë, them në mënyrë shumë të mirë, edhe pse koha e marrjes ekipit, drejtimit nga ana ime ishte shumë e shkurtë. Po u detajuan gjanat, veçanërisht punuam shumë për mbrojtjen. Ajo që qe suksesi kësaj ndeshje ishte mbrojtja. Po shifshë ndeshjen përpara se të vija këtu, ajo që më jep prapë satisfaksion të madh ishte kjo punë që kena bën mbrojtje. Sepse ne nuk e lajmë Partizanin me lujt, si që ka lujt në eshet e përparme. Ne e frenum shpejt. Ishte respektimi i çdo regullë që u vu për mbrojtjen tonë. Ky ishte baza suksesit. Sepse kur mërën mirë, sulmon mirë. Kur mërën keq, nuk ke ma koraju me sulmon, sepse me ndonë që ke ba gabimet në mbrojtje. Që gjithë djemë kanë kënë fantastik në këtë neshe. Dhe unë i falenderoj gjithë një nga një. Lasku, Zoti Korea tha që keni zhvilluar paralelisht dy kampionate për gjatë këti edicioni. Sa e lodhshme ka qenë kjo punë? Mjaftushme e lodhshme dhe është shumë e drejtë që ngrihet si një nga, le të themi, faktorët që kanë ndikuar në performancën e ekipit tonë në ndeshjet e kampionatit. Edhe këtë ka tregu dhe vështirësia e fillimit. Kujtoj që kemi humbë ndeshjen e parë ndaj Partizanit edhe kjo ka qenë një nga faktorët kryesorë ku ekipi shfaqi edhe mbas edhe lodhje fizike. Njëkohësisht ka qenë edhe përshtatja e modeleve të lojës, një tjetër model loje zhvillohet në Balkan League, një tjetër model loje zhvillohet në kampionat shqiptar, një gjë që e bën më të vështirë sepse të dyja kanë ato specifikat e veta dhe ekipit duhet mësoj të përshtatet. Me kalimin e kohës, ne treguam që ishim mjaft elastike dhe morëm formën në bazë të enës, si të them, dhe arritëm të adaptoheshim mjaft mirë në kushte të ndryshme. Menaxhuam një formë mjaft mirë fizike, duke marrë parasysh që ekipi nuk pati dëmtime serioze në organikën e vetë, fatmirësisht. Por jo çdo gjë është në sajt fatit, është edhe për shkak të kujdesit që të vazhdushim që ka treguar ekipi gjatë gjitha seancave të veta. Po, seancave stërvitore, pushimit, kryes me rigorozitet të streqingut, rekreacionit e tjerë e tjerë. Edhe sot për shembull ekipi zhvilloi është një element që du ta sjell këtu në vëmendje. Një seancë rekreative ku buzdeti, domethënë bëm një ecje dhe një relaks. Pastaj një komunikim të përbashkët me të gjithë lojtarët. Janë gjitha komponentë që kanë ndihmuar ekipin që të ketë një nivel të kënaqshëm fizik edhe mendor mbi të gjitha, sepse kontribon harmoninë që u përmend më parë, po gjithashtu edhe në atë çlodhjen mendore dhe fizike që i duhet çdo sportisti. Sa i përket ndeshjes me Partizanin, edhe për profesor Kalan ishte mjaft e vështirë, sepse ekipi ka zhvilluar në lojën e vetë filozofitë ndryshme për shkak edhe të ndrimit të një pasnjëshëm të trenerve. Megjithëse ka në organikën e vetë një grup lojtarësh me eksperiencë që din të përgjigjen në kohë shumë të shpejtë kërkesave taktike të ndryshme, edhe profesori besoi që e pa vetë këtë ndeshje. Dhe është një ekip që ka, le të themi, taktikën e vetë mbrojtëse dhe sulmuese pak nga çdo trener që ka qenë. Dhe merita profesorit ishte që apo profesori arriti ta
pa bërë ndryshime shumë të mëdhaja në atë filozofinë e lojës, ta përshtasi mentalitetin e vetë dhe kërkesat personale që kishte për ekipin, në mënyrë të mrekullueshme, du të them, me atë ecurinë që kishte ekipi. Ndeshja u përgatit shumë mirë, na arritëm të fitonim, po unë jam i bindur që ndeshjen e ardhshme, që e kemi pas nesër të mërkurën, na pret një, le të themi, sfidë akoma më e vështirë, sepse Partizani përballet me eliminimin dhe kjo e bën akoma më agresiv për të marrë me çdo kusht rezultatin më të mirë mundshëm në tavolinë. Zoti Korea dhe Lasko përmendi dhe zoti Kalaja, do të flasim pak për trajnerin e larguar, për Afrin Bilalin. Vetëm pak ditë në stolin e Teutës, së bashku me ekipin dhe me gjithë komponentet e tjerë, arriti të fitonte një Superkup, një kupë pra ta sillte në Durrës, në finale, pavarësisht se unë do të thoja ishte mrekulli ajo që ndodhi, ja, ju bashkojmë mendimit të trive juve, që ishte një mrekulli ajo që ndodhi atë ditë. Përse u largua ky trajner? Në një deklaratë që lexova sot përshtyp në një prej medjave prestigjioze sportive, ai pati deklaruar se është ngrënë besë nga bordi drejtues. Por më tepër për të sqaruar edhe publikun, se edhe publiku është syevesh për të kuptuar se çfarë ka ndodhur konkretisht, sepse nuk është normale, po e them unë në këndvështrimin tim, që një trajner që të fitojë të largohet. Pra duhet të ketë diçka që nuk ka funksionuar ashtu si duhet, që është bërë kjo ndarje, le të themi. Normal është vetëm analiza. Sepse e para punës në konceptin e bashkëpunimit nuk ka një kontrat në botë ku përmendet fjala besë ose u prem në besë. Të që të tyre ime si administrator dhe si menager, vetër njerë dhe pashu, është që të kërkojnë më të mirën në atë që përfaqëson ekipin. Të që një ekip me dy ekipe brënda, se në edhe stolin e kemi shumë të mirë, një ekip, shumë të mirë. Me një buxhet për kampionatin shqiptar të konsiderueshëm. Me lojtarët më të mirë të kampionatit shqiptar. Absolutisht, po. Të ndodhet përpara hezitimeve. Çfarë keni parasysh kur thoni hezitime? Po, ndeshja me Tiranën edhe nga mediat shumë vlerësu. Si u vlerësua? Dramatike, një mrekulli. Dhe mrekulli. E tillë përfundoi. Pra kur themi për pjesën dramatike, themi pse shkum. Atëherë ju fal, pse shkum deri ke drama. A pra. Kjo ka analizën e vet. Ndryshe na ky trajner. Unë nuk mendoj që jam këtu si specialist basketbolli për të bërë. Derisa jeni pranë ekipit, unë si menaxher vlerësoj këtë. Që kush është më e mirë? Dhe kur në artin e menaxhimit është në qoftë se që është artë që si Bankoprov ka kohën, kohën vërdetoj që një gjë është bërë mirë ose nuk është bërë mirë. Në qovë se për një moment, unë e falenderoj jo vetëm Afrimin, për të gjithë të njerët që kanë qenë këne, sepse si shta dhe Lasku, se cili ka sjell një copë kualiteti që është bashkangjitur ekipit. Dhe është mirë që dhe bërnda këtyre ndryshimeve, të jetë në radhë parë të qenurit njeri dhe fistikëria. Pra, djeli nuk lind ditën që kam lindur unë. As gjërat nuk bëhen në atë moment që vi unë. Kur këtër një erdi tek ne ishim finalistët e Balkan Ligës. Dhe kur unë kujtoj që vjen dikush e thotë, unë ju qita në finale. Ja, më zotërisë është kjo. Më falj, për edhe kjo koncept dobo. Ose unë jam fitu si Superkupës. Po në qofë se a i lojtari nuk do të kishe bërë koshin e fundë. Ate do ishe një dështim për trajnerin. Qa do të thosh, ome? Më falj. Sepse, deri në atë moment që shkoj topik e kjo lojtar, kishe të bënde me lojën. Por në momentin që kjo e kapi në dorë, kjo ishte jashtë lojës. Ishte brenda lojtarit vetë. Sigurisht. Kështu që nuk është mirë, sepse atëherë unë duhet të them, zotëriti me të vërtet, erdhe në finalin e Balkan Ligës.
po ta la dikush tjetër këtë ekip. Ti me të vërtet morë Superkupën, po përgatitjen e këtyre njerëzve nuk bëhet për një muaj. Absolutisht. Pra, unë radhë parë herë para punës duhet përshëndes dhe të falenderoj gjithë stafin. Pra, komplet lojtarët që kanë fatin të jenë gjithë bashku nga fillimi i kampionatit, dy asistent trajnerë, Xhelalin dhe Besimin, që kanë qenë pjesë permanente e ekipit, dhe që kjo i jep edhe atë stabilitetin që, pavarësisht nga ndryshimi trajnerëve, linja vazhdojnë, janë po këta. Pra nuk ka ndryshime, sepse... Nuk ka ndryshime. Dhe fakti që ne dje zhvilluam një lojë ndryshe, si që kam konsultuar edhe me lojtarët, edhe me specialistët, lojtarët ishin më të lirëshëm, ishin më vetvetja. Bili një specialist basketboli, më tha mas ndeshës, ky është ekipi Teutës. Pra të luaj pas forcë? Jo, të luaj pa stres, të luaj në linjën e vetë. Kjo është pjesa më e rëndësishme që ne kërkojmë. Dhe unë nuk jam shumë interesuar për pjesën opinionale. Unë jam interesuar për rregullat, të kemi qenë marrë rregullat të marrëdhënies. Jam interesuar që ekipit i marrim më të mirën dhe ekipit t'japi më të mirën. Dhe unë shpresoj që besoj që kjo do të ndodhi. Që ekipi do t'japi më të mirën. Por ka i diferencë në statuset që kënë njeri mërë në dy ditve, ka dy deklarata që ndofta nuk janë në linjë me njëra tjetër. Në deklaratën ku thotë nuk do t'jem më trajneri të Teutës, po do jem fansi të Teutës, do t'i uroj përfitore në për këte. Do të pas dy ditësh e fillon intervistën e vetë, që për mendimin tim, për pak fisnikëri, ose për pak qytetari, do të thonte, bravo djem të Teutës, unë jam krenar për ju, pavarësisht se punum një kohë shkurtër bashkë, rezultatet që ju keni arritur janë spektakolare, për para Teuta, forca, të fillonte me pjesën ku të tregonte dashurinë e vetë për ekipin dhe për punën që ai ka bë. Por këto koncepte pastaj, sepse unë përse unë nuk mund të them trajnerit, zotëri, ti kthej që kokën mrapa, se para tje ka qenë dikush tjetër. Ti nuk je vetëm për të marë meritat. Pra, detyra trajnerit është për të investuar në ekip, jo për të marë investimin në ekipit. Pa zotë, Bilali e pasi trapolin ekipin të Teutës. Jo, trapolin, a jeshtë në maksimumin, është në zenithin e vetë, a jeshtë emëruar trajneri ekipit kombëtar dhe unë i uroj shumë sukses ati. Por, ashtu si shtem për vetën time dhe për ekipin që letë ja lejmë kohës të nga gjukojnë, kemi vepruar drejta pa jo. Ashtu ja lejmë kohës, letë i shikoj, kohës e që i sitë njerëzit, rezultati është... Me pak fjallë që të kuptoj dhe publiku, nuk ishtë t'i knaqë me punën e zëmë. Jo ta manë këshu, sepse puna ka shumë element. Unë përthuj në menejim, kam një kodë gjatë që... Dhe me më do mene që nuk jam menejeri keqë. Jemi koshien, ke bërë më të mirë. Edhe psikologjin dhe raportet. Jo vetëm për në rasti konkret, për dhe në... Por, do të themi angazhimet e tjera që ju keni patur. Lojtarët dhe ishin të çliruar. Pa të gjithë e kemi qenë. Pa të një ngash mardin e tjithë. Të gjithë e kemi të shejtë lirin. Lirin mos u akërkojmë vetëm të tjerëve, po dhe t'u ajapim tjerëve. Nuk e di. Tashmë ekipi do drejtohet nga zoti Kalaja. Do tjetë dhe në fund të kampionatit, do vi trajner tjetër, si do procedohet? Se janë ndeshjet më të rëndësishme tani në vazhdim. Ndeshjet më të rëndësishme në hap mas hapi bile sot Xhelal Kalaja, di shumë ka thanë, unë i thash do fitojmë me Partizanin. Zoti administratorë më thanë, a vash, ne kemi një ndeshje për para që duhet ta fitojmë. A ishë profesionisti vërtet e dijet, nuk mund t'ja mohojmë. Pra ne, këte po them dhe unë. Dakor, pyetja ime është... Përderës a ishë shumë i matur, edhe unë do t'jemi matur me ty dhe me publikum, sepse këtu jemi. Sigurisht. Po, ke profesor Xhelalin për i gjë jam i sigurt, që e donë fitoren. Dhe në modestin e vetë, pavarësisht nga pozicionet që ka pas si trajner dhe zëdhën trajner, raportin me ekipin dhe kontributin për ekipin e ka pas permanent.
dhe unë me besim të plot, i kam thënë, do ta drejtosh ti. Dhe kjo ndeshje nuk më zhgënjeu. Mbile ka pas, du ta them, sepse u tregu edhe fiznik. Mas i komunikum bashkë në telefon që i thash do ta drejtosh ti, më mori mas gjusëm ore dhe më thotë, të lutem, thotë, ta vazhdojmë ashtu si që ishim. I thash, është një bisedë mbyllur ndër mjet meje dhe afërimit, kështu që... A një ka kolegë fund-fundit? Shiko për para. Por, janë disa gjera në mërdhënit njërzore që vlejnë shumë më tepër. Unë e kam thanë dhe njërë tjetër, nuk... A i që është i modë, më të vërtet, dhe fisnik më të vërtet, shef për para. Është një lojtë ashtë si të themun, e, dini ju që unë kam qenë kryetar bashkije se Durrësin unë e kam bëksu. Sa ka prejtë e ka për cjellë Durrësin? Absolutë, dhe sa do për cjellë i të djerë? O, unë kam qenë këtu, e kam qenë aty, kam bëmë mrekullina. Mire, e zauruam edhe pjesë në trajnerët, pa paka shumë edhe unë... Një ju duhet kuptoj që një gjitha gjërat është i përkoshëm. Pa tjetër. Dhe, detyra se cilit është që për aq kohë sa shërben, tjetë kontribus. Kaq. Pastaj edhe raportet, janë raportet, kontribut, rrog, janë... Dakor, dakor, janë kjo hyrë tre pjesë, ato janë pjesë të administrimit tuaj, pjesë të branqme të ekipit, të cilat nuk mund dalin publik. Ne edhe mërëme pjesën e jashme, që atë farë ndikon, që farë ndikon... Jo gazetarët atë punë keni me gërëmë? Jo, nuk mund, janë disa gjera që nuk mund të... Edhe mund të thuan. Të falenderoj që më mirë kuptoj. Absolutisht, po. Profesor, sa të rëndësishme janë ndeshjet në vazhdim tani edhe ku i tremeni më shumë? Çdo ndeshje ka historinë e vet. E fituam një betejë, po nuk kena fituar një luftë. Kështu që vjen betejë e dytë. Në fitohet betejë e dytë, prapë nuk e kena fituar një luftë, sepse janë ndeshjet e tjera. Ne do i bëjmë hysmetin çdo ndeshje që kena përpara, derisa të arrijmë aty ku unë do të arrij bashkë me këto miqtë mi. Me këto fëmijët e mi, me këtë president, me gjitha, të fitojmë kampionatin. Po nuk jap deklarata se fitoj kampionatin, se nuk jam i shmendur. Do punojmë ditë natë për të arritur këtë objektiv. Lasko? Nga eksperienca që unë kam. Prej eksperiencës më tepër, sepse e dim që jeni lojtar shumë që... eksperiencë miqësupe. Dhe kjo është ajo që i nevojit Shteutës prej shumë vitesh, sepse vitet e fundit në vërtet kemi pasur një ekip shumë simpatik. Por hapin final nuk bënim dot, apo jo? E përmenda që është një investim mjaft serioz dhe gjëja më e mirë që është bërë këtë projekt është fakti që Teuta ka themeluar një trung me lojtarë vendas i cili për ecurinë e çdo ekipi, jo vetëm shqiptar, por edhe të huaj, është çelësi i suksesit në harmoni dhe mbarvajtje. Dhe mbi të gjitha ka marrë lojtarë cilësor sepse është edhe Hysena Golli, është edhe Hamati, është Shestani, është Hoxha. Pra në disa lojtarë që kanë eksperiencë dhe që kanë fitore dhe që kanë ndeshjen shpatulla dhe që din të menagjën shumë mirë situatën edhe në qofë se letemi nuk kanë i kontribut maksimal nga lojtarë dhe huj. Që për irës vërtetës në i kemi mjaft mirë dhe dherëta që i kanë tregu që janë lojtarë cilësor dhe që kanë dhe në kontribut për ekipin. Po të vazhdoj aty ku e kisha, në bazuar nga eksperienca ime, nuk duhet mendojmë fare për fundin e kampionatit. Deri sa të vi bilbili fundit dhe të maroj gjithë shka në ndeshin e fundit të këti edicioni, eksperienca më thot që duhet me ndojmë stërvitje mbas stërvitje, ndeshje mbas ndeshje, periode mbas periode, dhe në fund fare në qofse arrim të marim maksimumin e gjithë tyre hapave dhe temi drejt rrugës apo golit final që ne kemi për para, do të arrim të triumfojmë. Pytja që unë dështroj është, a i ka Teuta mundësit edhe forcat që të vazhdoj për para dhe të dalë triumfuse në këtë rrugëtim shumë gjatë që ka nisë. Unë pa dyshim që kam bindjen edhe vetë në egon time sportive nuk e kam vërë në jërë në dyshim që Teuta është një ekip i cili më të mirë në vetë nuk e ka të reguar ende. Dhe për këto jam mëse i bindur. Asgjë nuk mund të thuhet për para, po unë di diçka që ne do japim maksimumin, e maksimumit ton, për të marrë më të mirë në mundshme
nga ajo që kam bet. Edhe duhet të vizoj këtu që ajo që kam bet është ajo pjesa më e rëndësishme e fund sezonit për çdo ekip, fitimi i titullit kampion. Kështu që vetëm këtë premtim mund të bëj, që ekipit e Utës edhe lojtarët do japin maksimumin e maksimumit për të arritur që të triumfojnë në fund duke menduar hap pas hapi. Edhe kam bindje për këtë, jo vetëm time personale, po edhe nga çfarë konstatoj gjatë seancave stërvitore dhe ndeshjeve që ekipi zhvillon. Kemi një gjendje mjaft mirë dhe jemi që të gjithë shumë shpres plot që do të arrim të marim çdo gjë të mundur për të marrë deri në fund të bilbilit decisiv që do mbylli këtë edicion. Nuk dua të bëj orakullin zoti Korea, po kam përshtypje se titulli i kampion do të vinë Durrës. E sjell Teuta, e sjell Gaga Basket, nuk i dihet. Është ky kundërshtari direkt i ekipit të Teutës në këtë kompeticion? Normalisht, nga leximi i situatës, besoj që kjo do të jetë finalja. Duke marrë parasysh zaurimet e dy ndeshjeve të para. Por, ashtu si tha edhe trajneri edhe Lasku, sporti ka të papritur të vetat. Në normalitet, derbi do jetë i qytetit të Durrësit. Dhe me thanë të drejtën, tek dëgjoj trajnerin, Laskun, Agollin, me gjithë lojtarët me cilët unë bisedoj dhe diskutoj pothuaj çdo ditë, thënë drejtën jam i mbushur. Kjo më plotëson dhe ato diferenca që më kanë munguar gjatë oscilacioneve që kemi pasur në kampionat që për mendimin tim nuk kanë qenë çfaqje sportive, por gjithsesi ne jemi në luftë. Lufta ka fush betejat e veta. Fush beteja kryesore jona është arritja e objektiveve. Dhe unë uroj që ekipi t'japi atë që pretendon dhe trajneri dhe lojtarët për me dhënë të bëjnë më të mirë. Pastaj të tjerët vinë vetë. Izraelitë ka një fjalë shumë domethënëse. Thënë, pse të flasë, bëj punën. Po bëra punën, fletë puna vetë. Më nuk më harrohet, ka qenë situata e kupës, ku u bën poezi, u bën skenar, u bën torta dhe shishe shampanje, por ato ngelën për të konsumu nga jo nga fitimtarët. Shëgjines, pesoj që të imaginojmë situatat kësaj natyre, na vjen keq për ato gjëra, do më për ato padrejtësi që ne. Shumë pengjese kam për Teutës për gjatë por, të sezonit. Por, do të them nga kjo studio, le të din dhe tifozët tanë, le të din dhe lojtarët, le të din dhe ato që i kanë gatuar. Ato e një procedur tjetër që do të ndiqet deri në fund. Në që mënyrë? Po, në qofë se përballje sportive ka parketin, ka palatin. Do ketë një akmarje sportive? Jo, akmarje sportive, akmarje sportive, beteja sportive, beteja sportive nuk është akmarje. Po, në fundit... Beteja sportive është një çfaqe sportive që ka qytetarin, ka inteligencën, ka shumë komponent pozitiv mrena. Por, ama, pjesa e padrejtësive do të ndiqet në rrugë ligjore. Në rrugë ligjore, kjo është ide. Kjo do të ndiqet në rrugë ligjore, sepse, dhe thamë ekipi jonë është ekip me karakter. Dhe ne do të shkojmë deri në fund asaj. Karakteri nuk do të na mungoj në asnjë moment. Zoti Korea, përgjatë këtyre viteve të fundit keni investuar në basketbollin Durrësak, jeni përpjekur me të gjitha mundësitë të krijoni një ekip dhe keni krijuar më të mirin ka përshtypje të gjitha korave të basketbollit Durrësak kanë përshtypjen. Çfarë po ndodh momentalisht jeni fokusuar edhe te akademia? Çfarë po ndodh aty? Çfarë projekti keni? Normalisht kohët e fundit ka pas një maraton drejt lojtarëve dhe trajnerëve të huaj nga të gjithë ekipet. Mm-hmm. Dhe ne kemi qenë të fokusuar. Ka të mirën në vetë, se kanë ardhur eksperiencat botërore që normalisht ne nuk jemi qendër botës, ne kemi nevojë për eksperiencë. Absolutisht. Por do rrit një recepturë dhe një baraz peshe të dy komponentëve, komponentit vënda, si që tha Lasku për Tiranën, dhe ati të importuar që janë specialistët
kualitativ. Pra Teuta duhet patjetër që të përgatisë gjeneratat e së ardhmes në basketbol. Dhe për këtë arsye unë kam thënë dhe them prap, domthonë na ka ndihmuar bashkia Durrësit duke na dhënë palestrat e shkollave në dispozicion. Kemi rreth 10 trajnerë të apasionuar mas basketbollit që stërvisin meshkuj dhe femra, kanë oraret e tyre. Kemi bërë edhe një spot ku lajmërojmë për këto. Ka goxha efekt, domthonë sot numërojmë mbi 250 të ri dhe të rinj që stërviten. Por kohët e fundit, domethënë vetëm 2 javët e fundit ka qenë një prirje për të ardhur për bashkangjitur mbi 30 vet. Kjo është e konsiderueshme. Dhe në momentin që ne basketbollin do ta ribëjmë sport masiv, unë mendoj që kemi përgatitur fidanishtin ose infrastrukturën e gjeneratave të ardhshme të basketbollit dursak, pse jo? Që do t'japi kontribute dhe në basketbolin shqiptar. Por, e rëndësishmja, revolucioni që kemi bë, është kjo. Lampat e basketbolit në tifozërinë dursake janë ndezur, pallati sportit po mbushet plot, tifozëria dursake është zjarrë dhe po la mbështet, pra është krijuar atmosfera. Është krijuar një frymë. Kemi një klimë krejt ndryshe nga shumë vite më parë. Kjo është pozitive. Ndërtojmë gjithë nga pak të mirë për këtë qytet dhe për sportin e këtij qyteti, dhe qyteti do jetë më i mirë nesër. Mirë, le të rikthehemi te aktualiteti. Profesor, ditën e mërkurë përballë Partizanit në kryeqytet, sa vështirë është ndeshja? Dhe si po përgatitet nga ana juaj? Çdo ndeshje ka vështirësitë e vetë. Ne do të rrim të koncentruam, do stërvitemi që nesër paradite dhe nesër pas dreke, dy seanse stërvitore për të përgatitur ndeshjen në detajet më të mira, në të vend pikat mi aty ku duhet për të përgatitur këtë ndeshje në mënyrën më perfekte, që mos bëjmë një hap gabim. Kjo është detyrë e imja personale si trajner bashkë me çunat. Pra ta përgatisim ndeshjen sa më mirë që ne të kthehemi në Durrës me një fitore dhe ta mbyllim aty. Kuptohet, kjo don përkushtim, don studim, don lexim, don gjithë gjërat. Ndeshja e parë u lexu dhe u interpretu shumë mirë. Uroj që edhe ndeshja e dytë jetë e tillë. Po, përgjatë periudhës së 34 ju pash në pak të irrituar. Kur shkoj më pe me tan drejtën, edhe më vjen mirë që theksoni këtë dhe ju thash edhe çunave sot. Unë nuk jam një natyrë një person që kënaqem me pak. Unë jam shumë kërkues ndaj vetvezes dhe ndaj lojtarëve. Kuptohet, deri në ato pika që duhet me kërku. Që ose unë shkoj 30 pikë, pse unë duhet të lëshoj në ishen? Unë nuk knaqem kollaj nga rezultati, unë nuk knaqem mënyrës e cilas. Rezultatin rral e shof për të kontrolu ku jam, dhe shof për nërhyn që duhet me marrë, duhet me marrë pushim, po nuk është rrej rezultati a i që më kondicionan. Është mënyra loj se cilasin. Ne po lushim, shkëllqyshim, pse unë duhet të shkatroj për 2-3 minuta? Pse unë duhet të jap hapsin ku nështarë për të fut në ishen? Nga 30 shkëmë në 18 për çfarë arsyet. Pra për rikuperu. Pra kjo do tjetë mentaliteti i djembe gjatë neshës. Dhe besoj që këto ma kanë përqafu të gjithë këtë ide. Lasku, erdi Super Kupa Durrës, mund të cilëni dhe titulli kampion? Nga për këtë përështë? Dhe ka potencialin të uta për balë dhe ekipeve të mështare që ka? Pa tjetër që po. Qoftë ndaj Tiranës apo qoftë ndaj Goga Basket? Nuk dhjetë kush dhe në finale, por gjithë si... Mendoj, që për ne është e rëndësishme njërë të mendojmë të dalim finale, se nuk kemi dalë ende. Edhe për këtë duhet që ditën e mërkurë të tregojmë që e kemi studiu si që duhet kundërshtarin dhe kemi interpretu ndeshjen në mënyrën e durë, si që e tha dhe profesori. Si të kalujmë këto hapë pastaj, do shikojmë kush dhe jetë për balë nesh. Nuk i dihet akoma, po të shikosh ekipet në letër kuptohet që favorita janë ekipet e qytetit dursak. Me gjitha të, edhe Partizani ka tregu që është një ekip shumë i fortë me karakter. Edhe Tirana gjithashtu që folëm mjaft gjatë për të. Ka tregu që është një ekip i cili edhe ndeshjen e parë në pallatin e sportit të Goga Basket ka zhvillu një ndeshje mjaft mirë dhe me një rezultat shumë të ngushtë. Gjë që do të thotë që kur vjen momenti i ndeshjeve finale dhe duhet çik, le të themi, karakter për të shfaqë më të mirën, Tirana di ta shfaqë dhe për mua është ende një enigmë kush do të jetë finalisti që ne do të
i mundshëm që ne do të kemi përballë në rast se kalojmë Partizanin. Për sa i përket Partizanit, pastaj të thash dhe rifeksoj prapë që pret një ndeshje shumë e vështirë. Edhe ata do të marrin masat e tyre, do të jenë më të angazhuar, më të mobilizuar. Megjithatë unë kam bindjen e plotë që ne i kemi të gjitha forcat për të kaluar në finale dhe për të shkuar deri në fund kësaj rrugë të gjatë dhe shumë të bukur që deri tani që kemi nisë. Kam përshtypjen se kemi zauruar të gjitha ato temat aktuale që përfshin basketbolin dursak. Nuk e di nëse keni ndonjë diçka tjetër për të shtuar, pasi kemi mbritur në fund të emisionit, na regjia bën me shenjë që duhet ta mbyllim. Nuk e di, keni ndonjë diçka të fundit për të shtuar, zoti Korea? Unë do të filloj me falënderime për ekipin e basketbolit, për trajnerët, për tifozërinë dursake që na kanë mbështetur, për klubin Shumë Sportesh Teuta që na kanë mbështetur, për bashkinë e Durrësit. Por falënderimi më special është për këtë ekip të përkushtuar që ka sjell këto trofe të paparë në një kohë rekord, dy shkurt Kupën e Republikës, 6-7 prill finaliste në Balkan League, 18 prill në Mosgabon Superkupën, erdi fitore me parë me Partizanin vitin e djeshme. Shpresoj që kjo atmosferë nuk ka kthim. Mi le shpresojmë kështu. Unë i uroj djemve shumë sukses. Edhe unë i uroj sukses për ditë mërkurë për balë Partizanit, dhe parë që një curi sa më të mbarë për gjatë ti sezoni. Duke falenderuar që ishit me mua sot në studio, unë ju le takim të nderuar të reshikues dhe juve ditën e hënë të javës së ardhshme, kur do të diskutojmë sërish të bashku, po prapë për basketbolin. Për basketbolin, dhe do të kemi të ftuar të tjerë në studion e Adria Sport. Zoti Korea, faleminderit që ishit me mua sot. Zoti Kalaja, faleminderit. Lasmo, shumë faleminderit dhe sukseset të mëtejshme. Natën e mirë dhe miru pafshim.